Allah, të kërkon Diablo, subhanallah. Po të nxjerr Diablo, subhanallah. Diablo, Diablo. Ku je? Ku je? Hape lokacionin. O, zot, pak më si kamerën të shtëpisë. Tre armë, bam bam, po kur fshihem mbrapa. Ku je? Okej, ku je se jam me Diablon? Ku je? Pa ka një hyrje këtu na jes, ro, doja të besha më shumë me ty, po sonte tregoj Fajri sa gjëra. Edhe më tha Pa u Fajri bëj se Denisës ja katro. ka bërë dhe Gyçi, thash, na, nuk. E, ta shifsha motrën, ka me ta shi fisin Diablo po të kapi. Do të shi motrën Ervini, Kush Stelqi dhe ç'ne Diablo. Diablo, nuk Po, nuk ki- ka për nuk ta po të shi marr vesh motrën ç'ne. Diablo, kur të kapi. Po ç'ne, Gjon, ç'ne, të shifsha ç'ne po gjyshen përmend pjell. Diablon. Pse Po, po po, përmend Diablo ka për të Diablon? shi motrën pjell po të kapi. Po, Po se ç'ne, kam ç'ne këtu në lagje Diablo? Diablo. Do ta shi motrën A Diablo ishte, po të a kapi ishte dhe i herë. Diablo ai që A më në gjuajti gjanë. me armë? Jo, nuk e di kush ishte, po Diablo di që You ka për të fucking shirë po të snitch. kapi. Qa O ta spiuni je. shifsha motrën, o snitch, o pjell motre, të Ah, shifshin man. robt e çbit, Paktën si ty të s'po shifshin kapën, o robt e koza, po çbit, qyshi. ta shifshin Po pse motrën e shan, çbit, ti the ta mos shaj shifshin tani grun. shan. Je pjell Ore motre, mi, djalë, prandaj të shaj, se ke shaj Fajri, të çbit. Pse i ke shaj shok që ka hëngër buk? O motër shirë. po të Ku nxjerr je? Ku Denisën je? për jashtë, o kozak. E, Fajri, ka po për të ta nxjerr shi Denisën. motrën Diablo. Ruju, ruju se Diablo është në qarkullim të shif Diablo motrën, ta shif grun Diablo. Diablo ka për ta shi motrën kësaj here po të kapi. Do të shi rob Diablo. Do të shi Diablo po të zuni, o motër shirë. Hajde na dhias, se të pres unë. Hajde na dhias. Herë motër shirë, nisu na Kam dhias. frikë, Herë, stop. na pjell Kam frikë, motrë. kam frikë Do të Dinani. shi rob Diablo. Po të zuni Diablo Pse, kësaj here nuk pse, do ketë pse po pjell më motra përmend me në të Diablon parë. e pse po më shan vlla? Qa të kam bërë? Po, jo, ta përmend Diablon sepse është gango Diablo dhe e përmeni dhe e di që do t'i shqi rob Diablo ty. Ja kupton, kur të kapi Diablo ka për ta shi grum pjell. A ngjon motër shqir. Hajde na dhia se ti shi më rob në Pa, pjell nuk ty. erdhën tre Nisu. veta me armë e ikën me vra? Ka, e, po ta shiu motrën, i nxorre plakun para, të shifsha rob, të mushin pluma, i ta shiu racën. Po ty s'të Motër kapën, shqir. paktën si A, më ty s'më kapën kapën peng. dot kozak. Po, po, po ti ta shin motrën pluma. Ty, ty Diablo vetëm ka me për të ty shirë vetëm me prap. pllëma të Ngjo. grinë rob, Jo, mua me ja, tre kur të kapi armë Diablo ta shifsha e motrën, prap kur nuk të e më vra. mbërthej, ngjoe, Po pse ngjoe këtë shan, fjalë pse dhe ve e shan? vall tu. Jep Po mirë, motrën po ta shirë, shifsha ke shajt bënjen. shokët e tu, ke shajt shokët e tu, të shifsha rob dhe je pidh rob Fajri, i pabes. Fajri sonte të Fajri Të sonte të shifsha nxori motrën ty dhe Denisën live. Fajri. bro. O, e, e, ngjej sekond. Kur të kapi Diablo, vetëm ve e vall tu. Po të kapi Okej, Diablo prit, do ka për ta tregoj shi diçka. Shiko, racën shiko pjell. pak, shiko çka ka me vete. Hyt të Shiko çka shifsha ka me rob, vete. hyt Prit, të prit, shifsha prit. motrën. Prit Hy një rob shif sekond. çun. Mos Hajde shan, na prit. dhias, hajde na dhias shifsha motrën. Dal Hajde një ta sekond. shi motrën unë dhe Diablo. Po të pres na Mos shaj dhias, ti hajde. bro. Hajde të shifsha motrën. Dal Hajde një na dhias. sekond të vlla, No se way mbrëmë man. isha në Do ta kasino. shi motrën Diablo Isha në kur të kapi. kasino mbrëm, dale. Diablo ka për ta shi fisin. Kështu ngja Ty, 20000. motër. Alu. O të shifsha motrën. A ke Që ku parë i ke na? pesniqe që Ka anglezë kushton ti ndonjëherë? të shifsha Ui, Ka ui, për ta ui. shi motrën Diablo. Një sekond, Diablo man. ka për ta shi fisin. Diablo man. No way man. Diablo ta shin motrën ty. A më gjon, Se robshir. kam dhe sa Nxirre tjera, lokacionin dale ku një je ti sekond. Wait, Diablo. wait. Wait, wait. Nxirre lokacionin në robshir. Do ta jap tani me live hapur. Hape. Hape lokacionin, shifsha fisin në gojë. Shiko Hajde një na sekond. dhias. Liga të Do ta jap shifsha me live motrën, hapur, dil po jashtë, për zoom. shiva rëp. Dil jashtë motër shirë. Pse më Dil dil jashtë jashtë? shifsha fisin në Ke gojë. frikë. Dil jashtë të shiva.